fëmi banorë të zonës së Krujës sot janë të penalizuar nga rruga, nga projekti rrugës Thuman Kashar. Papërgjeshmëria e qeverisë është e paparë. Sot që ngrihen problemet e zgjedhjeve, gjysma e kabinetit qeveritar nuk ishin të pranishëm në sallë, që të dëgjonin hallet dhe problemet e tyre. Seanca plenare nis me antarësimet e reja në Partinë Socialiste. Nuk shqetësohen se çfarë kanë probleme qytetarët shqiptar. Sot i bëj thirrje ministres Balluku, kryeministrit, që të bëjnë ndërhyrje të menjëhershme në projektin e rrugës Thuman Kashar për të bërë dalje për sa i përket zonës së që kalon në bashkinë e Krujës. Është problem madhor sepse penalizon 85.000 banor, penalizon me qindra biznese që janë në atë zonë dhe izolon të gjithë zonën. Besoj që kjo është një nga problematikat më kryesore, nuk është problematik antarësia e Partisë Socialiste, apo dhe problemet personale që ka secili deputet. I kemi kërkuar të gjitha dhe kemi përdorur të gjitha rrugët zyrtare dhe nuk kemi marrë asnjë përgjigje. Faleminderit.